Maqedonia nuk do të pranoj ndërhyrje në identitetin dhe përcaktimin e historisë nga një kom tjetër, kështu ka deklaruar kryeministri Zoran Zaev në edicionin javor të gazetës greke Katimerini, duke aluduar në çështjen e hapur me palën bullgare. Për Maqedoninë e Veriut, për popullin Maqedonas, për të gjithë qytetarët e vendit ton, çdo ndërhyrje në identitetin Maqedonas është e papranueshme. Procesi ka vazhduar që një kohë të gjatë. Ne nuk duam të ndalemi dhe nuk do të ndalemi, por nuk do të rrezikojmë dinjitetin ton dhe identitetin ton. Unë besoj se do të jemi zgjidhje të përbashkëta me Bullgarinë dhe do ta ndërtojmë një të ardhme cilësore për ne dhe gjeneratat e ardhshme. Ndryshe, kryeministri Zaev nesër do të udhëtojë për në Bruksel për të takuar kryetaren e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen. Në këtë takim pritet që tem bisedimit të jenë edhe deklaratat e fundit të Eurokomisionerit për zgjerim Oliver Varhej, i cili tha se ka gjasa të ndahen proceset e Maqedonisë dhe Shqipërisë për antarësimin në Bashkimin Evropian. Ndërkohë, zëvendës i tij i parë Artan Grupi thosë se vizita në Bruksel e kryeministrit Zaev po bëhet në kohën e duhur për të alarmuar institucionet e Bashkimit Evropian se radha për të vendosur është në duart e tyre. Të gjitha kompromiset e duhura dhe të paduhura ne liderët e këtij vendi i kemi bërë, përfshi zbatimin e marrëveshjes së Ohrit, përfshi zbatimin e marrëveshjes së Prespës, përfshi dhe zbatimin e marrëveshjes së fshinjësisë mirë, të rrumbullaksuar edhe me reformat në të gjitha sektorët e kërkuara nga Bashkimi Evropian. Prandaj ne guximin tonë e dëshmuam, tash guximi duhet të demonstrohet nga ana e liderëve të Bashkimit Evropian dhe mos na mbajmë peng të ardhmen e qytetarëve tonë. Sipas grupit, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut nuk duhet të ndajnë në negociatat për fillimin e bisedimeve me Bashkimin Evropian, pasi që sipas tij ky proces ka filluar së bashku me Shqipërinë dhe duhet të vijojë në të njëjtën formë. Edhe ministri i Jashtëm Bujar Osmani beson se Maqedonia dhe Shqipëria nuk do të ndajnë në rrugën e tyre drejt Unionit dhe se debati që po zhvillohet në opinionin publik është i gabuar.